durës, ulava këtë javë. Ulave tani? Ulava u plivitos antajare. Po si janë më temperaturat për të ulave? Skandal mi qa kam hequn ta dishti. Vërtet? Ore qa pushonimi, oh! Budalache dhe mos pa prek atë gjën që kam lënë aty. Homo, o minion, thuaj pak me vërtet ulave tani ti mo. Po, po mi ulava, isha në durës, ashtë ditë e mirë, ta marrë vitaminën D, thash. Jo, është ftohtë, si e larë. Ishte djelë, mi thash, po shkoj marrë vitaminën D, se kam munges vitaminën D, edhe shof dhe detin e knaqe.